Përshëndetje nga Blerina Pashaj, trajnere motivuese në Akademinë e Suksesit I Empower. Në vijim do t'ju njoh me kapitullin e 8, shkëputur nga librin Poshtja e Djallit. Ky kapitull titullohet Përcaktimi i synimit. Madhëria juaj, na zbuloni sekretet e 7 parimeve, përmes të cilave qenjet njerëzore detyrohen nga jeta të pajisen me një liri shpirtërore, mendore dhe materiale. Në pjesën më poshtë, Healy na flet për këto 7 parime të cilat të bëjnë të arrish lirin shpirtërore, mendore dhe materiale. 7 parimet janë: përcaktimi i synimit, nënshtrimi i vetvetes, të mësosh nga dështimi, të kontrollosh ndikimet nga mjedisi, të vlerësosh kohën, harmonia dhe kujdes, mendo përmes planit të përcaktuar më parë, para se të veprosh. Mosu kurse në përshkrimin e këtyre parimeve, unë dua një ilustrim se si këto parime mund të përdore nga çdo njeri që zgjedh t'i përdor ato. Na tregoj gjithçka që di për parimin e synimit të përcaktuar. Pyeti si këtu, merë vrull dhe të kapë për fyti. A kemi kurajon në momentin që na jepet mundësia për të vepruar në mënyrën e duhur dhe për të arritur synimin e mirë përcaktuar? Nëse vazhdojmë me këtë ide të çmendur që të publikosh rrëfimin tim, ju do të hapni portat e ferrit e të thashëthemeve për të gjithë shpirtrat e mëparshme që kam mbledhur përgjatë epokave. Ju do të më mohoni mua dhe nga shpirtrat që ende nuk kanë lindur. Ju do të lironi nga prangat e mia me miliona njerëz që jetojnë aktualisht. Ndaloni, ju lutem, mjaft. Vazhdo e shprehu, ta dëgjojmë se çfarë ke për të na thënë për parimin e synimit të përcaktuar. Ju po i hidhni ujë zjarrit të ferrit dhe përgjegjësia është e juaja, jo e imja. Unë mund t'ju them se çdo qenie njerëzore që mund t'i ketë të mirë përcaktuara qëllimet dhe planet e saj, mund të bëjë që jeta t'i japë çfarëdo që kërkon. Ky është një problemim i shquar, madhëria juaj. A mund t'a ulësh pak tonin? Të ultonin? Jo. Unë dua t'a rris atë. Kur të dëgjoni atë që do t'ju them tani, ju do të kuptoni se përse parimi i synimit të përcaktuar është shumë i rëndësishëm. Kundështari im përdor marifete të zgjuara që të më mashtroj mua të më heq kontrollin mbi njerëzit e mi. Kundështari im e di se synimi i përcaktuar e mbyll aq fuqishëm derën e mendjes së njeriu, sa që unë nuk mund ta shqyej e të hyj brenda, përveç se ti nxis ata përmes shprehjes së endjes. Pse kundështari juaj s'ju thot këtë sekret të gjithë njerëzve, duke i bërë ata t'i shmangen ati i përmes qëllimit të përcaktuar? Ju sa po e pranuat se vetëm 2% nga 100% të njerëzve i përkasin kundështarit tënd? Sepse unë jam më i mençur se kundështari im, unë i tërheq njerëzit përmes premtimeve që ju bëj. Ju i shikoni se unë kontrolloj më shumë njerëz se sa kundërshtari im, sepse unë jam një shitës më i mirë, por gjithashtu edhe një udhëheqës shumë i mirë. Unë i tërheq njerëzit duke i ushqyer ata krejt lirshëm me atë shprehi mendimi që atyre ju pëlqejnë. Synimi përcaktuar lind me njeriu apo fitohet gjatë jetës? Çdo njeri, siç ju kam thënë më parë, lind me privilegjin e të qenit i paracaktuar, por 98% nga 100% të njerëzve e humbasin këtë privilegj gjatë jetës. Privilegji i të qenit i paracaktuar mund të ruhet te njeriu vetëm duke e përshtatur atë si një politik, me anë të së cilës një njeri mund të udhëhiqet në të gjitha drejtimet e jetës. Oh, e kuptoj.
Personi që ndjek parimin e përcaktimit është një lloj si personi që mund ta bëj trupin e tij më shumë muskuj dhe të fuqishëm fizikisht përmes ushtrimeve sistematike. A është kështu? Ju e keni deklaruar të vërtetën shumë qartë dhe saktë. Tani besoj se po arrim diku madhëria juaj. Më në fund e gjetëm pikën fillestare nga e cila të gjithë që bëhen të vetë përcaktuar në jetë duhet të ecim përpara. Ne kemi zbuluar nga rëfimi yt i jashtëzakonshëm se vlera jote më e madhe që ndron te mungesa e kujdesit të njerëzve, gjë që të mundëson ty t'i udhëheqësh ata në xhunglën e paqartësive përmes karemave të thjeshtë. Ne kemi mësuar pas pyetjes së dyshimit se çdo njeri që përvetson synimin e përcaktuar si një politik dhe e përdor atë në të gjitha përvojat e tij të përditshme, nuk mund të ndikohet për të formuar një shprehi të hendjes. Pa ndihmën e shprehi së hendjes, ju jeni pa fuqishëm për të tërhequr njerëzit përmes premtimeve. A është e sakt kjo? Unë s'do ta kisha deklaruar këtë të vërtet më qartë se ti. Vazhdo tani dhe na përshkruaj se si njerëzit e neglizhojnë këtë privilegj të tyre për të qenë të lirë dhe të vetë përcaktuar përmes paqartësisë dhe endjes. Unë bëra një shpjegim të shkurtër për këtë parim, por tani do të shpjegoj më hollësisht se si funksionojnë këto parime. Unë e nis punën time që kur një person lind, kur lind një foshnje, nuk sjell asgjë tjetër me vete, përveç trupit fizik që paraqet rezultat evolutiv të miliona viteve të paraardhësve të saj. Mendja e tij është totalisht e zbrazur. Kur ky fëmijë arrin në moshën e vetdijes dhe fillon të njohë objektet që e rrethojnë, si fillim ai imiton të tjerët. Imitimi bëhet një shprehi e fiksuar. Në mënyrë natyrore, fëmia fillimisht imiton prindrit e tij. Pastaj fillon të imitoj familjarët e ti dhe ata me të cilët të ri, duke përfshirë këtu drejtuesit e fesë dhe mësuesit. Ata imitojnë të këta njerëz jo vetëm paraqitjen fizike, por edhe paraqitjen mendore. Nëse prindi ka frikë dhe shfaq atë frikë para fëmijës, ky fundit e pranon këtë frikë të prindit përmes shprehisë e imitimit dhe e regjistron atë si pjesë e besimeve në vetë dijen e tij. Nëse instruktori religjioz e udhëzon fëmijën të ketë frikë nga unë, dhe kjo është ajo çfarë bëjnë ata në një formë ose tjetrën, kjo frikë, ashtu si ajo që mëson dhe transmetohet nga prindrit, regjistrohet në thellësinë e nëntijes dhe shfaqet më vonë në jetën e tij. Në të njëjtën mënyrë, ky fëmijë mëson me anë të imitimit që të kufizoj fuqinë e tij duke mbushur mendjen e tij me urrejtje, zili, lakmi, inat, hakmarrje dhe të gjitha impulset negative të mendimeve përmes të cilave ai shkatëron të gjitha mundësitë e përcaktimit. Ndërkohë, unë futem dhe nxis fëmijën të endet derisa e mpiks mendjen e tij përmes ritmit hipnotik. Me sa kuptoj nga këto që thua, ti merr nën kontroll njerëzit që kur ata janë ende të rinj, ose ndryshe, ti humb mundësinë për t'i kontrolluar ata. Unë preferoj t'i marr nën kontroll ata para se të arrijnë të përdorin mendjen e tyre. Kur personi mëson fuqinë e mendimeve të tij, ai bëhet pozitiv dhe është e vështirë t'i mposhtë. Por unë nuk mund të kontrolloj asnjë qenie njerëzore që përdor parimin e përcaktimit të qëllimit. A është prehi e përcaktimit të qëllimit një mbrojtje e përhershme kundrejt kontrollit tënd? Jo, në të gjitha mënyrat. Përcaktimi i qëllimit ma mbyll derën për të zotëruar mendjen e tij për aq kohë sa ai person ndjek parimet.
Atëherë, kur një person heziton, shmanget ose bëhet i pavendosur për diçka, ai është vetëm një hap larg kontrollit tim. Djalli thot, atëherë kur një person heziton, shmanget ose bëhet i pavendosur për diçka, ai është vetëm një hap larg kontrollit tim. Në këto përgjigje të djallit shfaqen aspektet metafizike dhe shpirtërore të filozofisë autorit. Ajo çfarë ai quan përcaktim, sot shpesh e quajmë synim, ose të jesh i drejtuar nga ai, nga synimi. A ka të bëjë përcaktimi me rrethanat materiale të dikujt? Dua të di nëse një person mund të arrijë fuqinë përmes përcaktimit të synimit pa sjellë shkatërimin përmes ligjit të kompensimit. Pyetja jote kufizon shembujt e mi, sepse ka shumë pak njerëz në botë që e kuptojnë, siç ka pasur shumë pak edhe në të kaluarën që e kuptuan se si ta përdorin përcaktimin e qëllimit pa e keq përdorur ligjin e kompensimit. Kështu, ju më detyroni të zbuloj një nga marifetet e mia më të çmuara. Ndihemi detyruar që t'ua tregoj pasi ju po proklamoni kauzën time dhe shumë njerëz po ikin nga përcaktimi i synimit. Rikuperimi u ambush mendjen me lakmi dhe fuqi dhe dashuria egoiste, derisa njerëzit bien në shprehin e keq përdorimit të të drejtave të të tjerëve. Pastaj unë bëj hapin tim me anë të ligjit të kompensimit dhe i rikuperoj viktimat e mia. Pra, unë shoh se përcaktimi i synimit shfaq rrezikshmëri në proporcion me mundësinë e përdorimit të tij si fuqi. A është e vërtet kjo? Po, dhe çfarë është e rëndësishme? Çdo parim i së mirës mbart me vete farën e një rreziku ekuivalent. Kjo është shumë e vështirë për ta besuar. Çfarë rreziku, për shembull, mund të ketë shprehja e dashurisë për të vërtetën? Rreziku që ndron në vetë fjalën shprehi. Të gjitha shprehit shpëtojnë vetëm dashurinë me synim të përcaktuar që mund të dërgojë në shprehin e endjes. Dashuria për të vërtetën, nëse nuk i përmbahet qoftë edhe pak asaj, nuk të bëhet e ngjashme, mund të bëhet e ngjashme me të gjitha qëllimet e tjera të mira. Ju e dini se çfarë bëj unë me qëllimet e mira. Pra, të gjitha shprehit shpëtojnë vetëm dashurinë me synim të përcaktuar që mund të dërgoj në shprehin e endjes. A mund të jetë dashuria e rrezikshme për dikë? Dashuria është e rrezikshme për të gjithë, përveç asaj me synim të përcaktuar. Dashuria është gjendja e mendjes e cila e mjegullon arsyen, shterr vullnetin dhe e verbëron personin për të parë faktet dhe të vërtetën. Çdo njeri i cili bëhet i vetë përcaktueshëm dhe arrin lirinë shpirtërore për të menduar vetë, duhet që të zotërojë me kujdes çdo emocion që duket edhe përse largu i ngjashëm me dashurinë. Ju mund të habiteni kur të kuptoni se dashuria është një nga karremët e mi më efektiv. Me atë, unë i drejtoj njerëzit drejt shprehisë e endjes. Madje, më shumë ata njerëz të cilët nuk mund t'i tërheqë me gjë tjetër. Kjo është arsyeja pse dashurinë e kam vendosur në krye të listës së karemave të mia. Mjafton të kuptoj se çfarë do më shumë një person dhe unë orientohem direkt se si mund ta nxis atë person drejt endjes derisa e bind atë me ritmin hipnotik. Dashuria dhe frika, të kombinuara bashkë, më japin mua një armë mjaft efektive me anë të së cilës unë nxis njerëzit drejt endjes. Edhe njëra, edhe tjetra më ndihmojnë shumë. Të dyja kanë efektin që të shkaktojnë të njerëzit neglizhencën e zhvillimit të përcaktimit, si dhe të mos përdorimin
e mendjes së tyre. Kjo gjë më jep mua kontrollin mbi frikën e personit dhe më tregon çfarë do ai më shumë. Ky person në këtë moment mund të quhet skllavi im. Të dyja, dashuria dhe frika janë forca emocionale me një potencial shumë të madh sa që mund ta heqin anash fuqinë e vullnetit dhe arsyes. Pa vullnet dhe arsye, nuk ka asgjë që ta mbështesë synimin e përcaktuar. Por, madhëria juaj, jeta nuk do të ishte e vlefshme nëse njerëzit nuk do të ndjenin emocionin e dashurisë. Ah, ju keni të drejtë sa i përket arsyes, por ju neglizhuat të shtoni se dashuria duhet të jetë në kontrollin e përcaktuar gjatë gjithë kohës. Sigurisht, dashuria është një gjendje mendore e dëshirueshme, por ajo gjithashtu është një qetësues që mund të përdoret për të kufizuar ose shkatëruar arsyen dhe vullnetin, të cilat për njerëzit që duan lirinë dhe përcaktimin kanë më shumë rëndësi se dashuria. Nga kjo unë kuptoj se njerëzit që kërkojnë fuqi duhet që të ngurtësojnë emocionet e tyre, të mjeshtërojnë frikën, të mposhtin dashurinë. A është e vërtet kjo? Po sigurisht, njerëzit që arrinë dhe qëndrojnë të fortë duhet që të bëhen të përcaktuar në të gjitha mendimet dhe veprat e tyre. Ju mund ta quani këtë si të vështirë, por ata duhet të bëhen të fortë, ndryshe vinë tek unë. Le të shkojmë tani në burimet e përparësive të përcaktimit në punët e përditshme. Cili është më i rëndësishëm për suksesin, një plan i dobët i përdorur me përcaktim, apo një plan i fuqishëm i përdorur pa përcaktim? Planet e dobta kanë rrugë të lirë të bëhen të fuqishme nëse përdoren me përcaktim. Mos do të thuar se çdo plan i përcaktuar, kur e përdorim vazhdimisht për të arritur synimin e përcaktuar, mund të jetë i suksesshëm, edhe pse plani nuk është më i miri? Po, këtë doja të thosha. Përcaktimi i synimit, së bashku me planin e përcaktuar, me anë të cilit arrihet synimi, në të shumtën e rasteve është i suksesshëm, pa marrë parasysh se sa i dobët është ai plan. Dallimi më i madh mes një plani të mirë dhe një plani të keq është se kur i pari përdoret me përcaktim, mund të arrihet më shpejt se një plan i keq. Do me thënë, me fjalë të tjera, edhe pse një njeri nuk mund të ketë gjithmonë të drejtë, duhet të jetë gjithmonë i përcaktuar. A është kjo ajo që ti përpiqesh të më tregosh? Po, kjo është. Njerëzit që i kanë të përcaktuara qartë planet dhe synimet e tyre, asnjëherë nuk e pranojnë dështimin e përkohshëm. Për ta, ai është diçka më shumë se një detyrim, për përpjekje më të mëdha. Kjo lloj politike është e sigurt dhe të çon drejt fitores nëse është e ndjekur me përcaktim. A mundet që një person me plan dhe synim të përcaktuar të ketë gjithmonë sukses? Jo. Planet e mira ndonjëherë dështojnë, por personi i cili ecën para me synimin e përcaktuar e njeh dallimin mes dështimit të përkohshëm dhe humbjes. Kur plani dështon, ai e zëvendëson me një tjetër, por nuk e ndryshon synimin e tij. Ai këmbgul, mundësisht gjen një plan tjetër më të suksesshëm. Pra, personi i cili ecën para me synimet të përcaktuara e njeh dallimin mes dështimit të përkohshëm dhe humbjes. Kur plani dështon, ai e zëvendëson me një plan tjetër, por nuk e ndryshon synimin e tij. Ai këmbëngul. A është i suksesshëm një plan që bazohet në imoralitet dhe padrejtësi si një plan i motivuar nga një arsye drejt e së vërtetës dhe moralit?
përmes zbatimit të ligjit të kompensimit, çdo njeri korr atë që mbjell. Planet e bazuara te padrejtësia ose te motivet imorale mund të sjellin suksese të përkohshme, por suksesi përhershëm duhet të marrë në konsiderat dimensionin e katërt, kohën. Koha është armiku i imoralitetit dhe i padrejtësisë. Koha është mik i të vërtetës dhe i drejtësisë. Dështimi për të njohur këtë fakt është përgjegjësia që kanë të rinjt ndaj krimeve që ndodhin. Të rinjt janë pa përvojë dhe shpesh e ngatërrojnë suksesin e përkohshëm me atë të përhershëm. Ata shpesh lakmojnë arritjet e përkohshme i morale me planet e padrejta dhe neglizhojnë që të shkojnë përpara e të vështrojnë ndëshkimet të cilat ndjekin njëra tjetrën si nata që ndjek ditën e kështu me radhë. Ju falenderoj.